Zotja Lia, e nisë me pyet, janë 8 muaj, 32 dëshmitar. Është normale? Dalimo procese gjithësore për krimet e luftës. Janë raste voluminoze dhe sigurisht që procedura për këto 8 muaj nuk ka qenë intenzive. Pra, gati çdo javë janë mbajtur seancat, janë dëgjuar dëshmitarët. Por, si që keni potencuar edhe ju, prokuroria ka propozuar një numër shumë të madh të dëshmitarëve, të cilat do të dëgjohen gjatë shërtimit kryesor, pra dikur e 300 dëshmitarë vetëm prokuroria e cila i ka propozuar. Pastaj sigurisht që edhe palët tjera në procedurë përfaqësuesi palës së viktimave, avokatët do të kenë dëshmitarët të tyre dhe sigurisht që me dëgjimin e të gjitha këtyre dëshmitarëve ky proces do të zgjatë shumë, pra sigurisht që gjykimi ndaj faqit dhe të tjerve do të vazhdojnë edhe për disa vite. Zotja Lia, ju e monitoroni vazhdimisht procesin e Hagë. Nga këto 32 dëshmitar të parë, disa janë realizuar me dyert mbyllura e disa më pas edhe të hapura për publikun. Çfarë është mësuar? Kanë qenë kryesisht dëshmitar të prokurorisë apo vetëm dëshmitar të prokurorisë? Po, fillimisht në procedura gjyqësore dëgjohen dëshmitarët të cilat janë propozuar nga prokuroria dhe si që keni potencuar edhe ju, një pjesë e madhe apo 2/3 të dëshmitarëve të dëgjuar kanë qenë të mbyllura, të themi, për publikun dhe opinioni nuk ka pas mundësi që t'i dëgjojnë dëshmit e tyre. Po, në anën tjetër, sigurisht që edhe për gazetarët dhe monitoruesit ka qenë e vështirë që të monitorohet një proces i cili është i mbyllur në tërsi, por sigurisht që gjykata i ka arsyet e veta pasi që dëshmitarët sigurisht që kanë kërkuar që identiteti i tyre të mos shpaloset për publikun për arsyet të sigurimit të tyre. Dhe edhe pse në përgjithësi gjykatat apo proceset gjyqësore duhet të jenë transparente, sigurisht që trupi gjykuese ka vlerësuar edhe kërkesën e dëshmitarëve dhe prokurorisë që pjesa e cila ka të bëjë me identifikimin e dëshmitarëve të cilët kanë kërkuar që të mbyllen të mos shpaloset për publikun. Është kjo një shkelje e ligjit ndërkombëtar, pra fakti që pjesa më e madhe 2/3 të aty, më pak se 70% e këtyre seancave gjyqësore në Hagë janë mbajtur me dyert mbyllura, apo për momentin fakti që dëshmitë janë të rënda nuk mund kurrësisht të jenë të hapura. Këto veprime janë të parashikuara me rregulloren e procedurës së provave të llomave të specializuara të Kosovës. Janë të lejuara mbyllja e seancave apo redaktimi i seancave, por krahasuar me tribunalet e mëhershme, për shembull me tribunalin ndërkombëtar për ish Jugosllavinë, nuk kemi patur një redaktim kaq të madh të seancave. Duhet të potencohet që mbi 80% ndoshta të akuzave dhe dëshmitarëve të cilat sigurisht që do të dëgjohen në rastin kundërshtarshëm dhe të tjerëve, aktakuzat apo akuzat e ngjashme janë ngritur edhe nga misionet ndërkombëtare e UNMIK-ut dhe e UNJEX-it dhe sigurisht që disa prej këtyre dëshmitarëve janë dëgjuar edhe pranë misioneve ndërkombëtare, pranë misionit të UNMIK-ut dhe të UNJEX-it, të cilat kanë operuar apo kanë pas mandat ekzekutiv deri në qershor të vitit 2018.